Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Lufta ndaj korrupsionit mbetet një ndër sfidat kryesore me të cilën duhet të përballet qeveria, institucionet e reja të drejtësisë, organet ligjzbatuese dhe shoqëria, ku ky fenomen mbetet kryefjalë jo vetëm e raporteve, por dhe e përditshmërisë së qytetarëve. Megjithëse sipas sondazheve, struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar përfaqëson shpresën për drejtësi dhe ndershmëri për shumicën e shqiptarëve. Qeveria ka vendosur që përmes një draft rezolute të ngrerë një komision të posaçëm parlamentar i cili pritet të shërbejë si një satelit për institucionet e tjera. Ajo që ka ngritur alarmin është dyshimi se kjo iniciativë bëhet për të kontrolluar punën e organeve të reja të drejtësisë, frikën për ushtrim kontrolli apo formave të tjera të presionit, duke pamundësuar ushtrimin e funksionit të tyre në mënyrë të lirë dhe të pavarur. Teksa sot konferenca e kryetarëve i hapi dritën jeshile dërgimit të draft rezolutës në parlament, ku deputetët do të diskutojnë, opozita ka shprehur skepticizmin e saj, edhe pse me nota të ulta, kjo edhe për shkak se iniciativa ka marrë përkraje nga ambasadat e huaja të akredituara në Shqipëri. Edhe pse Edi Rama ka deklaruar publikisht se komisioni do të jetë mbështetje për spakun dhe përpjekjet për të shënjosur korrupsionin, sërish mbetet pyetja nëse kjo mbështetje është e sinqertë apo thjesht një manovër politike. Nga ana tjetër, edhe Altin Dumani, kryetar i SPAK, i pyetur ditën e djeshme nga deputeti socialist Fatmir Xhafaj, pretendenti kryesor për të marrë drejtimin e komisionit që do të ngrihet, ishte skeptik për projekt rezolutën antikorrupsion, duke e konsideruar si të panevojshme. Por a jemi në prag të një lufte të re mes majorancës dhe Dumanit dhe a do të shndrohet ky komision në një mollë sherri? Çfarë po synon të arrijë Edi Rama dhe kush janë objektivat e tij? Lufta ndaj korrupsionit apo vendosja në kontroll e organeve të reja? Pse opozita është kaq e vakët në argumentat e saj kundërshtuese? Sa është reflektuar pas mesazheve të Altin Dumanit ditën e djeshme? Do të përpiqemi të bëjmë një analizë të plot të këtyre zhvillimeve, ndërkohë në pjesën e parë do të komentojmë zhvillimet e fundit rreth çështjes së ish-kryeministrit Sali Berisha, i cili me sa duket do të mbetet në banesën e tij për një kohë të gjatë. Dhe jo vetëm aq, por rrezikon edhe mandatin. Pse ka shkelur disa herë Berisha masën e sigurisë dhe po e sfidon ai drejtësinë? Pasigurisht.